Liam Osmani është banori i cili vetëm 24 orë pas hyri në spektaklin e Big Brother VIP 3 është arrestuar nga forca operacionale të policisë Tiranës. Lidhur me pyetjen e publikut nëse ai do të kthehet përsëri në format, Ledion Lico tha se çështja vijon të jetë në gjyqësor. Nëse ekziston një mundësi që Liami të dalë pa fajshëm nga kjo histori, nëse kjo ndodh ti si gjerman, Liam Osmani edhe mund të kthehet në Big Brother. U desh të futen në Big Brother që të kapej, e pash të panevojshme numrin e lartë efektive që mbërritën këtu sepse nuk akuzohej për ndonjë vepër të rëndë. Uroj të zgjidhë sa më shpejt të kthehet jetës ti, tha Arbor Hajdari. Çështja vijon të jetë në gjyqësor, ekziston një mundësi që Liami të dalë pa fajshëm edhe nga kjo histori dhe nëse kjo ndodh ti si gjerman, Liam Osmani ku i dihet mund të kthehet në Big Brother. E lëmë me reticens këtë, tha moderatori i programit. Kujtojmë që Osmani u ndalua pasi prokuroria e Tiranës më datë 9 ka dërguar urdhrin për ekzekutimin e vendimit penal të datës 23 të vitit 2022 për dënimin e këtij shtetësi me 2 vjet e 6 muaj burgim për veprën penale mashtrimi. Liam Osmani në vitin 2019 nëpërmjet mashtrimit ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani, për të cilat nuk ka kryer pagesat për katse. Grita Duma shpreh se ky mund të jetë një show pasi Liami shoqërohet nga 5 trupa policie. Ndërka Shatro thot se normalisht për një person në kërkim, 4 vet është mëse normale.